Eșoțiulul a născut mărbaș de video organizată de Unicom, sponsor to the same Bromie. E organizația jo locale por gjithë shqiptare, që ka qëllim ruajtjen dhe unitetin kombëtar shqiptar, kudo ku jeton shqiptar, si në trevat shqiptare, ashtu dhe në diaspor, dhe që është e gatshme të bashkëpunoj me të gjitha shoqata shqiptare me qëllim të forcimit të këtij uniteti. Stoj në podium kryetarin e organizatës Unicom, Selim Musaj. Me banim në Trevizo dhe përshëndes të gjithë ndajat e këshillit të Unicomit që kontribuan direkt në përgatitjen e kësaj mbrëmje të rëndësishme si Medi Besimi, Ilir Hoxha, Besnik Besimi, Agim Mulosmani, Muhamet Murtezani, Gëzim Muçolli dhe të gjithë pjesëtarët kryetarë. Të ndërruar motër dhe vëllezër, jemi këtu të gjithë shumë bashkë si që jemi ngrumuar në një datë të caktuar, një datë shumë të rëndësishme për historinë e Kosovës, por edhe për gjithë historinë e kombit shqiptar. Është pavarësia e Kosovës. Kjo një pjesë e trojeve shqiptare. Të gjithë jemi djenisë për një shekull fuqitë e mëdha të Evropës e ndarë në Shqipërinë, tokën shqiptare në 5 qytete. Dhe ishte e dyta Kosovë pas Shqipërisë që i fitoj pavarësinë dhe sot është në Liri. Dhe kështu që kjo mërë një rëndësi të veçantë, 17 nëndori, 17 shkurti, është një ndër datat e shumë të rëndësishme të historisë kombëtare. Ajo do festohet, të këndojmë në edhe mballet në çdo 17 shkurt, sa të kemë frymën në dhe brezat të ta këzonët. Kjo fitore e madhe e komi shqiptarë, erdhe jo pa vështërsi. Janë me qindra e mija njerës të vrarë, të masakruar, të zhdukur, të buhur nga trojët e vetë antëmëtare për shtëpit e tyre, ku që kur këthyën i gjetën atë të shkrumuar. Kjo luft soli fitore në kombëtare. Pse e themi këtë? Sepse ajo hapi rrugë që komi shqiptarë, një komi lartë në Balkanin e Europë, ndërmët të kultururët, nuk i ka rasë ku në qafë të asjerë, nuk ka pushtuar, nuk ka luftuar kundër të tjerë për pushtim, por vetëm për të mbrojtë trojët e veta. Dhe janë në mija shqiptarë që ka nga njëtën për të trojët. Lufta e ushtresë shqiptarët Kosovës erdi si faktor, si rezultat i pjekës kushteve të tila që djemë të Kosovës. Pra nga të refaktorë kemi të. I pari është që djemë të Kosovës, vajzat të Kosovës, populli Kosovës e kuptoj që i ka ardhë koha që të esin gjelën serbe, pushtuzve serbe. Dhe të gjithë rendimë daljen para popullit në varimin e mësusit në Tëhenisë. Të tre përfajsuën dhe të ushtërisë shqiptarët Kosovës që janë lurën lindin e kësaj shkëndije e cila qojnë në pavarësi në Kosovës. Zdyti është kuptimi i drejt i bashkimit e Evropian, i shteteve që me demokraci dhe në mjës në qanti i shteteve bashkuarët Amerikës. Ndihmën që i dhamë nësaj për të përfundohë këtë luftë. Dhe të gjithë dhe tim që edhe këtu nga avjanë kryesore që kem një të kujetojmë nesët, është një nga pikat më strategike që i ka dhamë të ndihmë atyre. Dhe shtreti është shteti janë, Shqipëria. Jo vetëm për faktin se mbajti në shpire të vineshin dhe ata, me qindra mija, fmi, gra, ples, të dërbuar nga shpite të tyre dhe të prapë në Kosovë,
shnoshe mirë, dhe sot jetojnë, nërtuar shpia, nërtuar në ekonomin, dhe sot jetojnë të gëzuar dhe fëmijët vazhdojnë shkollën në Kosovë. Pra, ishte kjo një fitore shumë e madhe. Por, të ndërruar vëllezër e motra. Kjo ishte vetëm një pjesë. Ka prapë troje shqiptarë që vujnë, që janë në nësëndimin e të vujnë. Se përstarë. Dhe, është një detyrë barë komtarë, dhe të gjithë shqiptarë, që të bëjmë se cilit detyrën e ti, të bëjmë sa të mundin, që këto troje të jetë lira, të jetë sovranë, që populli shqiptarë që jetonë në to, të jetë në gjendje, të jetë i lirë për të thonë fjallë e vetë në firmë me tërë përbashkimin me trojët e tjera shqiptarë.